Kapilarët në lëkurë, në fytyrë apo trup shpesh nuk janë vetëm një problem estetik. Ato shkaktojnë kruarje, djegie në vendin ku shfaqen. Dhe sipas kirurgut kardiovaskular Bledar Hodo, nuk janë trajtuar asnjëherë siç duhet. Për të dhënë zgjidhje këtij problemi, në spitalin Hygeia në Tiranë, pranë Klinikës Dermo Estetike Anassa, ka nisur të aplikohet teknologjia amerikane Vein Gogh. Kjo procedurë me anë të një agje të vogël, që është me një trashësi sa thia e flokut, bën që të ndryshojë një temperaturë me një herë tek venat, të ka të kapilarët e vegjel që janë poshtë një milimetri. Maja e agjes, me anë temperaturës, djek muret e këtyre kapilarve dhe ato blokohen. Po ashtu në të njëjtën kohë bën që gjaku që ndodhet brenda këtyre të trombozohet, domethënë. Dhe për një pasi blokohet ky, pasi dëmtohet domethënë ky kapilar, për një periudhë kohore diku te 2 apo 3 javë zhduket. Vein Gogh, sipas kirurgut kardiovaskular Bledar Hodo, ka një sër përparësish, krahasuar me teknikat e përdorura aktualisht. Nuk e dëmton lëkurën, nuk ka asnjë efekt anësor, përveç pak themi acarim lokal, i cili përpun 2-3 ditësh domethënë përmirësohet. Nuk e dëmton, nuk e ndjek, nuk lë shenja, nuk lë njolla domethënë në lëkurë dhe jep efekt siç e patën procedurë, jep efekt më një hershëm. Në avantazh nga skleroterapia është që bën venat e vogla 9-1 mm, në avantazh nga teknikat e tjera që janë të tregë siç është lazeri që domethënë përdoret për këto venat e vogla, është se mund ta përdorësh në çdo lloj lëkure, edhe me ngjyrë, edhe pa ngjyrë, nuk ndikohet nga rrezet e diellit, nëse e bën sot dhe pas nesër del në plazh, nuk ka asnjë një problem. Venat e njohura si merimang, tregon mjeku, mund të trajtohen dhe brenda një seance të vetme. Në varësi të përhapjes së tyre në lëkurë, procedura zgjat nga 1 minutë për vena mjaft të vogla deri në 25 minuta për një numër më të madh të tyre. Rezultati vihet re me përfundimin e procedurës.